Ka patur disa raste, duhet ta përmendim. Ka patur disa raste ku janë përfshirë në aksidente automjete, autobuzat, pra linjat e urbanit. Duket se Assiri është një lëzez për sa i përket aksidenteve rrugore, një autobuz i linjës Green Line është përfshirë në një aksident mbrëmjen e djeshme pikërisht në këtë zonë, vetëm pak ditë më parë ka patur një tjetër aksident ku urbani ka qenë i përfshirë. Autobuzi i djeshëm është futur në një rreth rrotullim me shpejtësi tej normave, duke u përplasur me një tjetër mjet. Fatmirësisht nuk raportohet për të lënduar, por vetëm dëme të konsiderueshme materiale. Rreth një muaj më parë autobuzi po të njëjtës linjë është aksidentuar në zonën e Shallvareve. E kemi diskutuar madje, e kemi komentuar. Është diskutuar se cili ka qenë dhe fajtori ku mori para disa mjete, duke shkaktuar edhe disa të plagosur. Ndërsa një vit më parë autobuzi po gjithashtu i kësaj linje, por të Unazës, u shpërplasur me një makinë dhe përfundoi në lumin e Lanës.